Në Elbasan është mbajtur edicioni i tretë i festivalit tashmë të kthyer në traditë qytete me kala. Gjirokastra dhe Elbasani janë bërë bashkë në një ide të bukur që bashkon folklorin, kulturën, artin, vallet popullore dhe larmin e ngjyrave që përfshin kostumografia. Për artistët, ky organizim ka shërbyer për të promovuar qytetet dhe kulturat. Promovojmë kulturën e dy qarqeve dhe ndërkohë promovojmë dhe vlerat e këtyre monumenteve të kulturës që janë kalat, që flasin për identitetin e vetë shqiptarit. Sa kryetar me gjithë shumë pozitiv, sepse po lidhin të gjithë qytetet që kanë në kala, që kanë lasi dhe kanë histori dhe kanë që të regojnë, që të kujtojnë edhe që të ruajnë. Është nevoja që të gjendemi me njëri tjetrin, të shkëmbejmë eksperienca pune dhe mendimi. Nata e Gjirokastrës në teatrin Skampa erdhi me koncertin e ansamblit të Libohovës, i cili u mirëprit nga publiku elbasanës. Aktiviteti u pasurua me ekspozita të pikturave dhe punime artizanale, të cilat shtuan kuriozitetin e publikut.